Pianisti i vogël i trofeve, Dario Konçi në vilën 24. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Dario, mbrëmjen e djeshme, ka patur një koncert për piano solo dhe ka patur një sukses shumë të madh, ka marrë të gjitha duar trokitjet që priste. Po. I kënaqur? Shumë. Cila ishte pjesa më e këndshme, më e bukur, më e veçanta, emocioni më i madh i mbrëmjes së djeshme? Po, gjatë kur i bia pianos edhe duar trokitjet e mëdhaja, to kanë qenë dy. A kishte një person ti që i referohesh edhe e shihje në momentet të caktuara gjatë koncertit tënd? Po. Kush ishte? Gjyshin tim, sot i Raq Konçi. Gjyshi yt, i cili është jo pak i njohur në rrethet muzikore dhe për publikun shqiptar, ai që edhe ka zbuluar talentin tënd. Po. Ai të orientoi drejt pianos? Po. Pse jo drejt oboes, për shembull? Po sepse nga që pianoja ishte vetëm instrument që ne kishim në shtëpi e rregulluar, sepse oboja ishte akoma e prishur. Sa interesante, dhe kjo është arsyeja që ti tani je pianist që përkushtohesh kaq shumë pas këtij instrumenti. Po. Por ti të pëlqen piano shumë, apo jo? Po. Sa orë në ditë ushtrohesh? Unë më përpara jo, po para 2 muajve, para se të bëhesh te koncerti, studioj një 6 orë në ditë, kurse tani që kam koncertin vetëm, studioj vetëm 2 orë, 2 orë, 3 orë. 6 orë në ditë. Po. Me këtë kuptojmë se çfarë mundi dhe çfarë përkushtimi duhet ketë një person, por veçanërisht një fëmijë i cili orientohet drejt artit, drejt muzikës, drejt instrumentit. Do ta bisedojmë këtë edhe me mësuesen e Darios Aurora Gjergji. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Faleminderit që jepni një hapësirë sidomos muzikës klasike sepse ka shumë nevojë. Shumë urime edhe për ju. Faleminderit. Duhet të jeni emocionuar gjithashtu. Se po. Edhe krenare dhe emocionuar, është një punë e përbashkët që bëhet midis meje dhe Darios. Është një periudhë goxha e gjatë sepse ne jemi përgatitur gati për 6 muaj, 5-6 muaj për këtë koncert. Dhe normalisht emocionet kur ditën e koncertit janë akoma dhe më të mbaja pasi përfundon shumë me sukses dhe merr duar trokitjet e publikut. Po nuk është koncerti i parë i Darios. Jo, nuk është koncerti i parë. Unë e quaj ta djalin e trofeve dhe dua që ta tregojmë pse për publikun. Eksperiencat në cilat i ke marrë pjesë, koncertet, çmimet që ke fituar. Sa shumë e ke bërë krenare edhe familjen tënde, edhe prindrit e tu, gjyshin, por edhe mësuesen. Po. Do të mi tregosh? Ja tregojmë edhe publikut. Ok. Unë kam fituar trofe në Gjirokastër, në Gjiroklasika. Po. Trofe në Margarita Milkani. Po. Ishte një tjetër në Durrës. Po. Trofeu më list dhe me ma festival. Aha. Ishte dhe trofeu i Tirana Talent. I Tirana Talent, po, se nuk i mbaj më të asun. I Tirana Talent. Po janë shumë, ke shumë të drejtë. Edhe të Eptës që fitova certifikat për të bërë koncert vitin tjetër me orkestrën simfonike të Forcave të Armatosura. Dario, më trego pak si kujdesesh ti për duart e tua. Gjëja më e madhe në botë vetëm duart e mia janë. E di. Prandaj të them, si kujdesesh ti për to? Vetëm gjën më të madhe vetëm për duart të bëj, që më ti kem. Duaj sa më pak me to mundësisht. Po. Dërko na shoqërojnë edhe Tingujt. Tinguj po. Nga koncerti i mbrëmjes së djeshme. Jo, ky është goçak, është ka konkursi. Konkurs. Nga konkursi. Megjithatë është Dario. Po, po, Dario, Dario, si për ne të dëgjojmë Tingujt nga duart e Darios. Në Itali në Orbetello, ku Dario në kategorinë bë mori çmimin e parë. Po. Dhe ishin nga gjithë bota, ishin konkurrent nga gjithë bota. Dhe ne u përfaqësuam me Shqipërinë në këtë rast me Darion dhe mori çmimin e parë. Merrni ftesa në përgjithësi për të bërë pjesë e konkurseve të ndryshme apo jeni ju që i kërkoni? Jam unë ajo që i kërkoj, jemi në mënyrë private. Konkurset në përgjithësi janë në mënyrë private, nuk është se janë ftesa zyrtare ose diçka. Sa e rëndësishme është që të vendoset në përballje me instrumentistë të tjerë. Është shumë e rëndësishme se ti shikon edhe nivelin tënd. Dhe do të them edhe diçka që në Shqipëri kemi një nivel jashtëzakonisht shumë të mirë. Në këtë rast dua të përshëndes edhe liceun artistik, të gjitha mësueset, sepse bëjnë një punë të mrekullueshme me të gjithë fëmijët. Edhe duke u përballur nëpër botë ne tregojmë që është një shkollë që është më shumë vlera dhe fëmijët tani janë në gjendje që të konkurrojnë dhe të fitojnë dhe shkollën para pse jo.
Dario? Si Dario. Si Dario dhe për fatë mirë nuk është i vetmi talent i madh në Shqipëri, por është e sigur që për Darion do të dëgjojmë shumë edhe në të ardhmen. Sepse i ka të gjitha mundësit edhe të gjitha shanset, ka talentin, por ka edhe përkushtimin e madh. Kur ke nisur të luash në piano? Sa vjeç je tani dhe sa vjeç ishe kur vendose gishtin mbi tastin e pianos? Kur kam vendosur gishtin mbi tastin e pianos për të parë, ka qenë për 4 vjeç. 4 vjeç? Po. Kurse, kur kam filluar të mësoj notat, në moshën 6 vjeçare. Mhm. 6 vjeç, dhe tani Dario? Po. Dhe e mendojmë vetë me gjithë përkushtimin e madhe dhe punën e madhe të përditshme dhe gjithë orën dhe kohën që duhet i kushtoj një 6 vjeçar. Jo, Dario ka pak histori të veçantë. Pa na e tregoni historinë e Darios. Në përgjithësi, liceu artistik, instrumentet piano, violin, violinxhel filloi që në klasë të parë. Dario nuk ishte nxënës liceu në kohën kur ka filluar pianon dhe ka filluar në mënyrë autodidakte. Po me gjyshin. Po, në shtëpi. Jam takuar rastësisht, pasi neve banojmë shumë pranë, dhe Dario në atë kohë ishte në klasën e tretë. Dhe ishte dëshira e mamës që ta sillte në lice. Për fatin tonë të mirë, ishte hapur një lloj konkursi që fëmijët e talentuar mund të konkuronin. Dikur nuk ka qenë si pjesë e liceut artistik, dhe Dario ka ardhur në klasë të katërt, në liceun artistik. Në një vit jemi përgatitur bashkë, sepse nuk kishte programin e duhur për të konkuruar në liceun artistik, pasi e kishe bërë në anën kulturore, do me thënë thjesht të merrte gjërat bazë. Dhe të kishte një informacion të përgjithshëm të... Po. Shumë qka i që lidhët në pjanë. Në klasë të katër në liceun artistik. Do me thënë, një vit kemi punuar bashkë, pasaj, erdhi në liceun artistik. Sa histori e bukur dhe sa mundësi e mirë që është krijuar për fëmijët që e kanë këtë talent edhe prindrit. Edhe fëmijët e kuptojnë këtë gjatë rrugës të mund të shkojnë nga një shkollë e përgjithshme tek liceu artistik, ku sigurisht instrumenti në këtë rast është shumë i rëndësishëm. Dhe si e gjete veten ti kur shkove në liceun artistik? Shumë i gëzuar. Aha. Shumë i emocionuar. Të pëlqejnë instrumenta të tjera? Ke provuar ndopak me instrumenta të tjera apo jo? Vetëm me piano. Po? Po. Me çfarë? Kam I kam rënë pak violinës, edhe violoncellit, edhe kontrabasit pak fare. Pra, po i eksploron edhe instrumentat e tjera, është e rëndësishme të bëhet kjo gjë? Jo, është diçka që Dario si rjedh... Natyrshëm. Natyrshëm, nuk... Ti është i rjedh natyrshëm. Është diçka që ky e dashuron në instrumentet, se mos instrumentet e pjavës, për dhe instrumentet e tjera. Ky është i dashuar me muzikën. Dhe kjo është gjëja kryesore. Patjetër. Dhe i kalon dhe i eksploron në një farë mënyrë për t'i njohur pak nga afër. Cilat janë ato elementet që e bëjnë të identifikohet me njëherë një talent? Se ju shihni shumë. Absolutisht. Unë mendoj pak të në kaq vite eksperiencë që kam edhe mësues në liceun artistik, mbylla vitin e 16, kam është dashuria për instrumentin. Ka të bëjë shumë. Po. Sepse instrumenti ne themi nuk ka gojë, por të transmeton atë që luan ti me gishtat e tu. Në qoftë se unë shpesh edhe kur i shpjegoj darës, në momentin që ti do të tregosh i ashpër me piano, piano do nxjerrë ty tingullin e ashpër. Në qoftë se ti do të tregosh i butë me të ajo, të njëjtën përgjigje të kthen me anë të tingujve. Dhe dashuria e madhe për instrumentin them që e bën pak të dallush me një fëmijë që vërtet do heci apo jo. Dhe ju profesionistët e keni të lehtë që të bëni atë vlerësimin. Po, në momentin që ti vërtet e dashuron instrumentin, çfarë lloj instrumenti do nxjerrësh më të mirën tënde. Patjetër, edhe ndjeshmëria e madhe ndihet patjetër tek publiku që të duart troket. Si e mëson një pjesë, Dario? Në fillim mësojmë notat me dorën e djathtë veç, pastaj dorën e majtë, pastaj i lidhim bashkë, por un kam një veti të veçantë sepse un vetëm dy herë ta gjej pjesën dhe dy herë ti bie mësoj përmendesh. Ka veshin e fort muzikor që e quajmë ne në këtë rast. Dario është një djalë si gjeni. Në këtë poshtë. Po, që nuk qenë prodigy, për ka shumë fëmi prodigy, që që ndenë në përbot. Po, i rral, i veçantë. Po, që në momenti që ka filluar pak më vonë, shumë më vonë se shokët e vetë, dhe ka rritur shumë se klasa vetë, kjo të regonë që ka një vetim më shumë se të tjerët. E ka disa vlera. Dhe kështu ndodhë për ata që në një kohë të shkurtër arin të evidentohen edhe pastaj të klasifikohen në maj edhe të konkurseve të ndryshme, komtare edhe ndërkomtare, si që ka ndodhur me Darion. Cili është personi që të mbështet më shumë?
që të shoqëron gjithmonë. Unë do falenderoj njerëz Zysha Aurorën, Gjergjin. Sa i mirë. Që më mbështet edhe mamin tim Erkjata Konçin. Të dyja më mbështesin shumë edhe gjyshin tim Sotir Konçin. Çfarë të thot gjyshi kur përfundon një performancë? Bravo, të lumshin duart edhe ka gjithmonë këtë fjalinë e tij lart e mlart. Shumë e bukur. Dhe ti referohesh gjyshit patjetër. Po. Cili është bekimi që t'i jep ai përpara koncertit, përpara një konkursi? Hap syt. Hap syt. Po. Po, edhe ti çfarë i thua? Po. Po. Do të jem aty. Po. Bukur. Pasionet e tua të tjerat. Përveç muzikës, përveç instrumentit, pianos. Kam edhe të luaj futboll, aktivitete të ndryshme, por duhet të kem kujdes duart se. Po luan futboll? Luaj futboll, po duar në xhepa. Të vjen keq? Pak. Po, po kur fiton dhe kur bën një gol për shembull, edhe kur përfundon një pjesë apo një konkurs, është e njëjta ndjesi për ty apo jo? Jo, kur mbaroj konkursin gjë më e madhe. Kurse kur bën një gol, thjesht gëzojmë një 2 sekonda dhe kaq ishte. Duart në xhepa prap. Kjo është e rëndësishme, që të jenë duart mirë, që janë gjëja më e rëndësishme për ty dhe ti ke filluar ta kuptosh shumë herët këtë gjë. Ne fatkeqësisht sakrifikojmë nga fëmijëria jonë. Të gjithë instrumentistët ne quhemi fëmijë pa fëmijëri. Po. Sepse bëjmë një sakrificë kur të tjerët e kanë luksin të luajnë, nuk e kemi atë luks, se vetëm loja jona është instrumenti. Instrumenti. Që këtë gjithkohës do të ruhemi, mos vrasim duart, edhe ke patur ndonjë episod ndonjëherë me duart? Jo. Uroj të mos ndodh asnjëherë. Jo. Asnjëherë. Edhe në dimër bën ndonjë kujdes të veçantë në verë apo jo? E kam me merak, ta kuptoj këtë gjë, këtë marrëdhënien e veçantë që keni ju instrumentistët, se është gjë e rëndësishme apo jo? Dario është pak i vogël ta kuptoj atë idenë që duhet përdor krevi në dimër pasi është shtot. Por në lice kemi fatin e mirë që liceu është i ngrohtë, i kemi kushtet dhe nuk ndihet tek në momentin që luajmë. A ka kosto për fëmijët e cilët i përkushtohen instrumentit, edhe kosto financiare? Absolutisht, gjithë ka kosto neve, sepse të gjitha këto time që neve përmëndëm, që kemi që një ashtë konkurset, këtu janë me pagesa. Dhe normalisht kushtohen, e ka dhe kosto në financiare. Dario, unë të uroj lartë e më lartë edhe jam e bindur se do të takohemi së bashku në sukseset të mëdha të tua. Unë nuk e di nëse do të jem duke bërë më intervista, por do ta vlerësoj dhe do ta shoh e do ta admiroj suksesin tënd edhe në distancë. Faleminderit. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit edhe ju që qëndruat në shoqërinë e Vilës. Miropafshim.